ashtu edhe disa mbiemre. Po. Gjëja më e urgjente për drejtësinë në Shqipëri është që të bëhet vetting drejtësisë së re. Është ulurica. Vetting-vettingut. Vetting këtij vettingut. Pse? Rasti i zonës Maneku është edhe imagjinata trembet përballë shpeshtësisë së gjërave që zbardhin ditë pas dite. Mm-hmm. U them që brenda pak ditësh do kemi një rast tjetër brenda drejtësisë së re. Prapë një ngjarje të ngjashme. Për një gjyqtar. Në sistem, dhe këte strukturat e reja, dhe të themi, para të cakosh, më bërë një shkrim për një nga bandat e mlajë në Shqipëri, i referohet ku të ndërhyjt e gjyqtar, është ndosje, s'pa ku e ka. Unë aty e kam hasur, 80 faqe vendim, faqa 68, paragrafi para fundit. Pa. Pra ta që duan në Shveci verifikimi. Dhe thot, zotëria i bandës, që vetëm ne fol tigri me te sa te e një gjon. Pa them gjeknisht, për dhënë edhe adresën nga fëllë. Qa është duke thënë? Për gjyqtarin që mori vendime si që donte i pandehuri, tigri është njëri në strukturët e drejtësisë së re. Mm-hmm. Dhe kjo, këllëgjoj e partisë. Këta tani tigret, tigreshet, luaneshet dhe këti sistemi, që janë në 90% të tyre të kapur, në ngjarjet kësaj natyre. Këta kanë frikë sepse ka dhe një gjë tjetër. Në gjithë të historinë e telefonave të kriptuar, këta e në blozë atje në përdosje. Duke ditë që fa kanë bërë, duke pas djeni të thashmë që autoritetet franceze, holandeze, belge, amerikane, por edhe shqiptare më në fund, kanë të dhonat e tyre për orgjit me banditet, orgjit penale, të drejtësis, të paras, të pasuris, kanë gati të bëjnë çdo gjë që u thuhet, mjaft që ndrojnë në ata korrike dhe mos ndrojnë në vend nga karrika e prokurorit dhe gjyqtarit të shkojnë të, në bankën ata. Çështja e gjyqtares në fjalë ka të kaluar edhe kufirin shqiptar. Ata që duhet ndonse këtu. Ka rritur në territorin grek. Po. I lëdoja. Pra çfarë duhet të bënte sot? Cili do të ishin institucionet e drejtësisë në organigram që sot do të reagonin pas në dritën e informacioneve? Aty tani kanë edhe këta kusuret e veta se gjysma janë nga arma e vjetër e sigurimit e gjysma nga këta dosjet e fundit e të fillimit. Ata s'din nga nuk gjen dot rrugën veç çish shoferin në shtëpi tani në këtë trullose që ka ardhur. Duhet të pizollohen zonja nga detyra. I lëdoja nuk ka nevojë të shkojë shkresa me shkrim është ajo. Duhet kërkonte verifikimin e mirëhershëm, sepse më shalizohet tek artikulli i medias Vendit Fqinj, aty thotë që ka gjurmë gishtas. Po, të zonës. Dhe unë besoj se ai do pres duart tani për fshehur gjumë të gishtave. Nuk do shkoj drejt këtu për t'ju fshehur kësaj gjë. Janë lehtësisht verifikueshme dhe kjo është emergjent, është kryetare e gjykatës. Dhe fakti që janë është ajo, po. Ku ne presim që të gjithë pretendimet e vërteta të pavërteta me prova pa prova të prokurorit të policit të shkojnë pikërisht në këtë tavolinë dhe të merret një vendim i drejtë. Pra, kjo s'marr dot vendim për vetë. Shikoj se dua të kuptoj këtë. Pra, media shkruan sipas shumë ditëve të çështjes, kontrollohet zonja Irena nga Rama pasi detyrohet mirënjohja që vendosi në këtë pozicion pavarësisht falsifikimit, ndërkohë që në të tre mbiemrat që zonja Irena ka si Maneku nuk ka deklaruar largimin në vitin 1996 për paaftësi. Pra, ka ndodhur kjo gjë, si Gjoka nuk e ka bërë këtë gjë ta deklaronte përgjatë procesit vettingut dhe me mbiemrin Spata ku nuk ka